Kuvendi miratoi në unanimitet të plot marveshin për gazilësin trans-adriatik pipeline mes Shqipëris, Italis dhe Greqis. Në marveshje, tre shtetet shprejnë mbështetjen e tyre politike për projektin e gazilësit TAP dhe detajojnë gjithashtu edhe detyrimet e secilit shtet kundrejt këtij projekti. Gjatë fjalës së tij nga foltorja kuvendit, ministri i bujqësisë Gentë Sruli tha se projekti TAP është mundësi strategjike për vendin ton, ndaj tha ai, ky projekt duhet të mbështetet nga të gjithë. Sigurisht nuk është vetëm përpjekja jon që vendos suksesin apo jo të realizimit të projekti. Por të paktën do të kishim të qartë dhe do të kishim të lartë ndërgjegjen ton historike dhe politike, nëse ne do të ishim më së paku vetëm votus të kësaj marrëveshjes dhe ratifikimin e saj në parlament, po padyshim me gjithë fuqinë ton diplomatike rezultare ne duhet vazhdojmë të bëjmë lobimin në drejtim të realizimit të tij. Është një oportunitet strategjik që Shqipërisë zor se i vjen më. Dhe pa dyshim, kjo ne jetë të tërbindjen që ky është projekt i jon. Kur them projekt i jon, është një projekt që në Shqipëri impaktin që të ketë në zhvillimet ekonomike dhe energjetike të vendit janë për momentin zor të artikulueshme dhe të vështira për të marrë me mend. Në mes të muajt shkurt në Athin është nënshkruar marveshja ndërqeveritare për ndërtimin e gazilësit Trans-Adriatic Pipeline ndërmjet Shqipërisë, Greqisë dhe Italisë. Si pas projektit, kjo marveshje mundëson bashkëpunimin ndërmjet tre vendeve për realizimin e projektit që nëse fiton ndaj rivalit Nabucco, e shndëron Shqipërinë në nyje strategjike të transportit të gazit natyror nga Kaspiku në Europën perëndimore. Ndërkohë në Shqipëri projekti parashikon thirrje në një gjatësi prej 140 kilometrash me një shumë investimesh për rreth 2 miliard dollarësh, si dhe parashikohet punësimi i mirë qytetarëve shqiptar.